Dalina Buzi vendos të flasë për daljen e Bledi Manes dhe çfarë e shtyu atë të merrte këtë vendim dhe të tërhiqej nga betejë e Big Brother VIP Albania me Luiz Ejllin dhe Klaratiton. Dhe me sa duket, ai nuk e kishte si qëllim fare fitimin e Big Brother VIP Albania, por të tregonte këtë anën e mirë të tij. Sepse siç dihet tashmë, gazetari Bledi Mane ka treguar dhe vetë në Big Brother VIP Albania se më parë ka qenë i dënuar me burg dhe fakti që ai ka qenë i mbyllur i krijonte atij ankthin se si mund të zgjohej ai në një ditë të tillë. Por jo vetëm kaq, ai përveç anëve negative për disa persona që nuk pëlqejnë mendimet e tij, nuk pajtohen me opinionet e tij, ai si çdo njëri tjetër ka dhe anën e tij të mirë. Pra, ai nuk hyri për të fituar Big Brother VIP Albania, nuk hyri për të fituar çmimin e madh, ai hyri për të fituar zemrën e atyre personave që mbase deri diku një herë në një intervistë mund ta kenë paraqyer si një person negativ. Pra, ai ka dashur të pastroj imazhin e tij nëpërmjet kësaj gjëje dhe me sa duket i erdhi shumë shpejt në shteg e gjithë kjo gjë që ai ka dashur të bëjë për veten e vet. Dhe mund të themi pa diskutim që ai ka marrë një vëmendje goxha të madhe dhe nga shumë persona është quajtur edhe si personi i cili është vetë sakrifikuar për dashurinë.